Shërbimet e stacionit të policisë në plazh, në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë në Durrës dhe forcat Shqiponia, në vijim të punës për rritjen e parametrave në qytet, kapjen e personave në kërkim ose atyre që qarkullojnë me armë zjarri, në bazë të informacioneve të marrë në rrugë operative, rreth orës 01:30 të ditës së sotme, në lagje me numër 13 të shkëmbi Kavajës, kanë bërë të mundur finalizimin e operacionit policor të koduar Shkëmbi i Kavajës, si rezultat i të cilit u arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet AM, 21 vjeç, banues në Durrës. Aktualisht, ndaj shtetasit me këto iniciale, janë caktuar dy urdhër aresti për dy gjarje të ndodhura më parë, konkretisht për vepra penale, vrasje me dashje e mbetur në tentativë dhe armbajtje paleje, pasi në datën 2/7/2018 në Durrës ka plagosur me armë zjarri shtetasin me inicialet BK. Për veprat penale, vrasje me paramendim, e mbetur në tentativë dhe armbajtje paleje, pasi në datën 20/9/2020 në Tiranë ka plagosur me armë zjarri shtetasin me inicialet CB. Gjithashtu, për këtë shtetas ishte caktuar dhe urdhër ndalimi, pasi ish në kërkim për vepra penale, drejtimi i jetës në mënyrë të parregullt dhe mosbindje ndaj urdhrit të punojësit të policisë. Gjatë kontrollit fizik ndaj këtij shtetasi, shërbimet e policisë kanë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri, 5 fishek dhe 4 aparate celular. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprimet të mëtejshme.